Pas javëve të mundimshme, ditëve të gjata dhe të nxehta të provës së muajit të Ramazanit, sot besimtarët musliman në Shqipëri dhe anë mban botës festojnë Bajramin. Dhe me këtë rast dua t'ju uroj të gjithë besimtarët musliman shqiptar gëzuar festën e Bajramit, u kthefshin sakrifica e agjërimit, lutjet e tyre në mirësi, begati dhe dritë për ata personalisht, për familjet e tyre, për Shqipërinë dhe gjithë kombin shqiptar. Motë më mirë. Në emër të kryeministrit të ri të Shqipërisë, Zotit Edi Rama dhe të qeverisë së re, dëshiroj të uroj të gjithë besimtarët musliman shqiptar në Shqipëri dhe në trevat përreth, gëzuar festën e bukur të Fidër Bajramit. Dëshiroj të nënvizoj një mesazh që sa ynor është aq edhe njerëzor për çdo njeri, për shoqërinë tonë. Ditët e mira si kjo, ditët e bukura dhe gëzuara si Bajrami vijnë pas sakrificash. Le të qëndrojmë këtë mesazh në punën tonë të përditshme, duke uruar vite, ditë të begata që i presin gjithë shqiptarët. Gëzuar. E vërteta është se sakrifica e muajit e Ramazanit nuk është vetëm një detyrë shej, ajo është një mësim i fuqishëm, jo vetëm për besimtarët musliman, por çdo qytetar të kësaj bote, për të kuptuar dhe për të vepruar në sakrificë e cila është baza e çdo arritje tjetër. Sot sakrifica gjithë atyre që agjerun, burra, gra, vajza, djem, ndarohet dhe kurorzohet me këtë fest dhe me këtë ditë të bekuar, të gjithë gëzuar.